Dëgjo, mo djalë, po thot. Më kanë thonë për me e qitë, po thot, një foto në profil aty në Facebook. Po ma një. Ua miq, pas atë vjen marrë be pisi plak në Facebook. Çka u bon, po thot, a ka nëjsen problem me fotën, a? Po mëre, jem to e po, pi thëm dikën në kamerë në aty. Përshëndetje, shqipët e mia, dhe mirë se erdhët te një lojë ku unë jam një fotografist apo një person që e kam një studio edhe njerëz kanë me ardhë me dalë në foto. Mas pari që kjo India ka me ardhë edhe me dalë, shqipe, në foto të une, sepse ja kanë lyp për pasosh, për pasaport. Kështu që do na me qitu në foto për kjo me shku edhe me e dhonë fotografinë e vet atje. Ai gore, shqipe, se nuk është për pasaport, po thjesht jam një person që e kam një studio. Dita e parë, okej. Edhe thjesht qa mundet me ndodhë, shqipe, kur njerëz vinë me dalë fotot e ti? Oh, qa u bo më kështu? Shka po thot? Ndreqe fuse-in se to po s'ka prish. O mër fuse-i. Veshpa turn on the fuse box in the back alley. Vetëm pak. In the alley. Jo, kjo është pak a hapët. Që tu, a? Që ky personi është zhduk. Që? Ha? E nërej qa fuse-in. Free candy. Po dhe po, free candy. A momin free candy. Okej. A ka rryma mërë? është pak talshej. Okej. Merë fshinsën edhe fshin këta këtu. Okej. Që tu tha ma herë, shqipe, që babi më ka thonë kur mos me inë të që kjo dera, tha. A tho pse? Kjo është të bombe një alarm. Okej, u nal. Jo, alo, është e bon, valla. Nuk e di pse. Okej, ta këshumi ku e kena qatë farë fshin se na. A, alarmi ku ka konë të bon, bro. Thashën e mi qiti trun të, bro. Ja ku e kena fshin se ne këtu të ndezmi dritën. Edhe që kojna, shqipe, të fshina që tu, se tash vetëm ja niset me ardha ta për me dal në foto India me dikan. Qa janë këta zona, më bro, kështu, okej. I fshina ashtu shpejt, sepse tash vesh ja nisin me ardh. Okej. Open the shop. Tash me e hap. Ta lëna ashtu një e fshinsën. Ej. Qa boni kështu drita? Open! Dhe tani jemi të hapur. Që ku e kena këtu kanonin? Kanonin me tit kë që qëtë në foto. Bam! Yes, edhe një. Ajtë busqesh? Bam! Okej. Nice. Po pres me për dhe sa të vjen dikush për me donë foto na këtu. Ah, erdh dikush. Ej, mirë se erdhe, djalosh. Qysh ja, e mirë, si po kalon? Jem konë tu prit shumë, dhe sa e ke hap, po thot, këtë dyqan. Po du me bo një foto, po thot, për mu dok i bukur. Një foto për mu dok ti shumë bukur, a? Valla, kam kogja një kanon të mirë, një kamerë, që atin qysh kam me qitë foto, edhe pse je zhugan që tapet bukur. Okej. Shefet e migja! Okej. Për me qitë, po thot, foto, duhesh me shkue te X-i edhe me qitë foto, po thot. Në që se jeto e qitë, po thot, foton mirë, del një buton i gjelbërt. Okej, një vije gjelbërt. Okej, vetëm pak ta marr kanonin mirë e pas ta marr. Atëherë, shifete që shpo del në foto, shife. Yeah, baby. Ej, Shari. Unë jam bad boy. Për ti që se din, këtë femnat po më dojnë, broski. Ty ta ulan kërkush nuk dojnë, hiq. Apo ma shë trupin. Shif me që jam të nejtë në këtu. Që shto këtë më dojnë mu. Okej, mirë. Ha! Ja, bona foton. Qa bo bën be këtë drita ashtu, au pas ka prisha qysh? Për me qitë fotot në kompjuter, po thot, shka të kompjuteri kur je to e mojt kamerën edhe po thot fotot që i ke bo, shtinja në zarf këtyne. Ah, okej, dhe me thonë e marrë këto edhe shkojna të kompjuteri edhe po thot tre foto i ke bo, apo do mi transferu, po. Oh, i pas ta bo dhe këta fotot ma irët që i bon, okej, që to, na ja bojna print. Vesh pak, ky e doshti, print size-in e doshti 3x4, edhe i doshti 3 kopje. Okej, dhe me thonë ngjyrën, formatin e ka lyp landscape, po dhe landscape-in ja kom bo, vesh pak. Mirë. Dhe me thonë, mirë është, okej, start. Që, janë të të bon fotot, që ku i ki këtu. Edhe na tash. A knena po bon fotot, a? Jo mërë që tu. A, që, falti. Që ku i kije. O merre. Ha, mi dha paret. E u që po muj ke shqipët e mia me bo pare, besom një shqipe se po muj ke me bo pare edhe qështu, bro. Shifet ti sa mirë, adin? Allah, qfar poz ka marrë. Okej, atë për në tash. Po i kena WC-n, tu mu la. A, që kja drita. Well, hello there, lady. Qa po dënë ti? Pedu po thët për pasaport ku marrë këtu, a mund është me ma bo një foto për pasaport? Po, më e që sho, që është ta marrë canonin tem, hajde këtu të ta bëj një. Vetëm pak, rrit drejt. A, që ashtu po ulesh, a, rrit drejt. Që ashtu, vetëm pak, që ashtu, që ashtu, ngre pak kryt, që ashtu, kesh pak, a, që ashtu, mirë, super. E, është pak. A. Sem t'ja, nuk jam të qitë mirë, vesh pak. A, duna me afru, bro. Aha, vetëm pak kjo e ka lyp që shtu më duket. Shpak, kjo e ka lyp po bro, portret e ka lyp, portret janë qështu. Mos du të më edhe pa me shko afër fytyrës, se normal për pasaport që qështu dalin foto, bro njerëz, që qështu. Po se di bro, mu po më thot pi qëtu. A, që. Okej. Po pas ta do shqipe vetëm e ndru pak vendin. Okej, tash na të transferojna në kompjuter. Këtë djalin e hekmi. Yes. Okej, fotot. Me thonë që këta e ka lyp. Kjo i ka dosh 5 copa, një. Okej, vesh pak. 5 kopje i ka dosh. 2 herë 3 ja bojna. Edhe start. Okej. Që zonjush. Vesh një t'i bën print, që një, dy, që edhe pak. Ish mos tanin ty, ka ta ka dalë na i kryna punët. Që edhe tjetra, që edhe kjo. Ha, që. Që fajmë derit për parat, hajde ti të kush me. Okej, dul kjo jashtë. Super, një foto shumë e mirë, shqipët e mia, a bishe, qfar pun, një pun lezet me punu, bro, si fotografist. Që, vetëm i qes foto edhe bam bam, baby. Ma nale më në rrymën apet. E. Do të me shko jashtë, ha? Do na me shko piknik. Kush e ka lënë rrymën mërë? Oh! A ke palaço? Shumë për që ky që është zhduk, bro. Më duket një palaço është tu jetu që tu afër meje. Ai në të ja po shqipe furgonin. Që tu është tu jetu, është tu banu ky që kini me po mrena është. Ata! Besa që pe nif një kushaj shqipe ky muti. Që qaj që është zhduk për jashta, që që ky? Që? është zhduk? E kush faqet ky te une? Qaj e tu dosh mëse e thot mishtine? Po thot më kanë qitë në foto, ku jem duk shumë keq, po thot që aty në poster. A mund është me ma bo një foto ma të mirë? U, ka dalë mërë se përzove. Ullë mërë. Qysh mërë ky po lyp me i bon foto po ti 4 herë 6 për 3, ha? Ku ka dalë mërë miq, ku pi bjen mërë derës me krye? Ka dalë, ka dalë. Op, op. Ku për mu shqipe po. Okej, Ti bojna delete shqipe këta fotot e tjera që i kom bon se s'na duhet, as kësaj vajzës s'na duhen. Dhe me thonë, qka s'na duhen shqipe foto, vetëm thjesht i hekmi, a den? Edhe i ka dash 4 6, i ka dash 9 kopja. A ki mërë pare me më dhonë? A ki mërë pare me më dhonë ti mu? Qolla si të më mashtrua najsen. Okej. 5 e kena marrë që edhe një 4 copa. Edhe 2. Edhe një. Oh. Qyre ej. Kloshar, kloshara më pare paska. A pe shini, shive? Edhe pse ku ka katastrof, po Nese shive, s'mojna me paragjiku se pale qato e ki shkreti. Okej, nice, qa ka këtu? Ah, erë dikush tjetër. Ej, Tyrone. Qa bone? Po du pa thot me lëshu një album të ri për ata gangstera që mi ngajnë mu muzikat. Bëma një foto të e marr pozën teme për album. E yo G. Okej. Let's go, shawty. Hajde ta shohim se qysh po. Ah, mamma mia. Shife, shife, albumi ma i qartë. Wow, ej, me qëtë pozë besëm, a di që kemi po, që kemi bon reperave tjerë. Kur të ta shojnë qëtë foto në album, kanë me thonë, ku, shumë i fort koke, e vetëm mësëm, e shumë, vesh pa ky pedon në landscape, jo ky pedon qështo. Qështo. Ja gjojmë vetëm pozicionin që shpedon, ah, qështo. Bam, ah, shumë qartë ta kom po. Besom mu, që kanë mu tranu, e si të mos edhe femnat ku të ta ngajnë albumin, kanë me thonë, "O be, wow." Mirë, okej. Ta ikmi këtë. Ta shojmë tash na. Transfer completed, photo. Print. U, arrova mi abo print të 3 her 4. 4 kësi, start. Ha. Edhe një envelop më ka jetë, edhe një zarf. Nuk e dja du na me shko me marr, apo. Ha. Mërë pas ka pare plot. Ej! Kur të bëhesh ma i famshëm mos më har. A bënin? Kur të bëhesh shumë i famshëm mos më har. Mos më harra, ha? Shif edhe moca, po s'ka dojnë foto. O familjon. O rëp ti, thot mi ka shti qa kërsi ti mërë nonën. O. O fa! Qa ki mërë me këta dur mërë ti? Pe du me bo një foto, po thot që po më duhet për në punë, për aplikim. Qa je? A qështu dojnë me të marrë ata në punë ty, a më duket koke ti me asi punë që i mashtran në cirkus atje. Oh! Ma nali rrymën! Qa më bone mërë? Oh, ma ka nalë rrymën! Qa ke bo mërë ej? U shkoj mërë palaqo? Bro, s'ko ka koni vërtet, më ka mashtru. Që zoj, zoj erdho, vesh pak. Shoqet e mi janë shkollë, po thot. Vesh pak, shoqënia jeme në shkollë, po thot, po më thojnë që kur po dalim në foto, une nuk po dal në foto, hiq, nuk po duk në foto. A mund është me ma bo një foto për m'ja tregu atyne? Vesh pak, ti po dënë me thonë se je fantazëm e nuk po të shojnë ata ty? Po, maj që ku jeto dok më i vajzë? Që ma jeto dok, qysh? Okej, nuk e di a e ka menu për qatë sen, apo mos ka menu tjetër shka. Okej, ta shojmë tasha. Ka kjo vajza, print. Dy kopje, 4 her 6, start. Ha. Ah, I can order envelope to the store on the computer, okej. Do na mi përësi që i edhe da envelope tash. Do me thonë store. Envelopa me përësit. Po. Order delivery. So can pick up delivery order for the Okej, ja. Shem t'i marrëm. Besoj që i kalon jashtë. Bro, unë sum po muj. Ku mi kalon mër? Zoti ajre bëf mër miq, po qaj to kesh që ka shumë? Miq. Okej, unë po të kuptoj e krejta, mo pse që ka shumë jetu kesh? Shife ti. A qaq happy koke se që jetu kesh që ka shumë a? Prit mërë se s'kam envelopa njerë, prit. Prit se më duhet. A, që ku ma pas kalon, okej. Që vetëm pak, ej. Vetëm pak të lojnë envelopat që të, ha. Okej. Po mungon shumë gruja jeme. Po du me bo një foto për aton. Në që se najtit kena mu takue me to apet, kena mu bashku, po du me ja dhon asaj foton. E pse pe man kryt të posh, mërë ti kështu? A, shipe ku ka i mërzitet. A dini shipe ku ka i mërzitet për grun e vetë, o bro? Po ti nuk po dokesh që je i mërzitet për grun tonë, o bro, se mënyra që sheto kesh ti më duket koke ma shumë happy se sa po mendojmë na. Po okej. Uh, që, që shto? A, ej, mos e ul kryt. Babik ngëm qa po tam. Nuk ki nevoj në jetën tonë me ul kryt pa marrë parasysh çka ndodh në këtë botë, okej? Mas. Mas, se s'ban o bro, nuk ja vlen edhe. Që të sa o merre jetën chill. Qka u bon po thot, a ka nëjsen problem me fotën a? Pi thom, po mëre jem to e po, pi thom dikon në kamerë në aty? Nuk bën mi thon gjonat po thot me zon të nalë, se ka njerë mundet mu konë problem. Oh my God, bro. Bro, no fucking way, që aja gruja është qëtu të unë e tash? Ej, vajzo! Vajz! Ej, ti gruja e qati që. Gruja e qati që u kishe. Që u kishke, une nuk kam kur gjon punë me ton, okej? Ti qaki me ton a jeni ndo. A naj sen, bro, lem rahat mu. Okej, shko flem, po thot. Dita dytë. Nale. Oh. Okej, dita dytë. Ta fshin qëtë foto. Shifja ti o bro që shka dal me grën e vetë. Fshinje Marik. Mos ta gjojnë që aty mos ta shajq. Prej së më shipe qëtu. Apo vjen nej kush për sot. Hello? Au, pas ta harru këto me këthy, okej. Hello, nej kush? A ka punë për sot? Që, e mbyllë dyqanin? O shipa e vrejtë të qapone që ky? Jini mrena dhe e mbylli këtë dyqanin tem. Për shka mërë? Edhe pse nuk pje do këtë ftyra mërë këti qanë ky kështu? Ftyrën mjegëll e paska. Mos unë pyt po thot kur gjon, vetëm dëgjëm. Unë e di se qa ke po ti notën e kalume. Pronari i Majershit po thot, baba yt, ka punu me neve. Tash është koha jote, rodha jote. Merre qëtë qelsin edhe qëtë rolin e filmit. Unë e vim po thot, pastaj me e marr rezultatin e printume. Mos i tregoj askujt për mu ose qa kena fol. Kena mu taku apet shumë shpejt. Babën tem? Që ah, oh, për që tu ma ka dhonë qelsin. Developing photos. Interact with the cutting station until the film roll is used to produce the photos in negative form. Place the negative photos in the developer stop bath and fix the solution in order then wait for the. Hang the photos direct from the freezer on the drying rack to dry. On dry you can collect the photos and put them into the envelope. Oh my God, shumë sene janë të ndodhë që tu. Okej, që të senën që ma ka dhonë shipe ky, du në mi vendosu në që qëtu disa foto, e pastaj po më thot me i vendos që qëtu, du në me prit derisa kjo, ku be di, të kryet qëtu, pastaj pi këtu me marrë me që qëtu, pi qëtu qëtu edhe pastaj me vendos këtu mu tërë. A den mu kriju si një foto. A mu më ka thonë duket in order mi qitë. Okej, amo vish pak. Pe du po thot me vazhdu e letë njoftimin tem, a mund është me ma qitë një foto, po ajde. Me mbo foto. Letë njoftimin po s'ke me vazhdu, okej. Ish mos tanin ty. Qysh rrika. Ah, për tret më fal. Shke be? Okej. Ah, perfekt. Hajde ma shpejt se kam punë që aty mrena. Ku po di qa, ku ka diçka puna e babës. Print 2x3 6 Ski paper. Du na me përsit paper. Vetëm pak se s'pas ta paper mo. Kem të përsitëm paper. Edhe ti vendos për të printeri. Është besoj që kena edhe në velu pa kena. Kem të i me që ata senat që i se diçka po s'ka të bëj me babën tem. Qa po s'ka ndodhë kinë se të ky. Mos u kon më bro ky veni baba jem ku ka punu ma herët. Ha. Faleminderit. E tash që që ton moter. E nuk jam të di shqipe a jem të marrë mirë o bro me ren këta fara fotot. A okej, okay, një herë vetëm posta mi tërë. E pastaj ku mi vendos më bro? Okej, pilojna një herë qështu. Vetëm sa. Bro, që kjo inshallah s'ka me hec, bro. Po do si kukull, inshallah s'hec. Po e kam maraton? Okej. A mund është i kum bon po thot do foto për vitin e ri, për planerin e vitit të ri, a mund është me mi bon develop? Ah, që tu me ja bon dhe kësaj develop. Ah, okej. Tash pe kuptoj çka ku ka shqipe kjo. Bro, sa sen e kum kap në dorë. Është pak be. Ta lon që aty një herë. Ti vendosi këtë moter. Kështu. Edhe, okej, kjo janë këta janë të kësaj vajzës, okej, mirë. Ti lojna qëtu moter. Kështu. Edhe pastaj kjo është gati. Ta lojna që aty. Kjo është gati që aty. Tani edhe që asaj vajzës t'ja bojna shpejt shqipe. Edhe t'ja shtina aty farë në zarf që qëtu, në envelop. Është pak, a ka thonë në envelop a ti të ku, është pak? Envelop. Envelop a kum porositu në s'është ajo, okej. Nuk është. Që vesh pak ti vajzë, është pak. Okej, UFO më duket ke e këtyne, okej. Ta shën këtë kësaj vajzës, okej, që. Kësaj vajzës Milan që qëtu onash, mos ti asi, mos ti ngatërrej me këto. Kështu. Edhe kjo qëtu. Kjo qëtu. Kjo qëtu. Edhe që kjo e funit qëtu. Po prejsëm ta shpejt. E prej ti. Prej se gati të bon. Këtu, kjo qëtu. Tash, ja qesëm që qëtu një herë të kësaj. Qëtu. Kjo u bon. Oh. Ja nisi edhe kjo me bon drejta pak pët pët. Allah se di që ato. Vesh një mene po më thot qipe që kjo ka me ecë, që kene me po. Okej. Tash na e marrë me një envelop. Edhe që, gati për këtë vajzën. Ha. Faleminderit shumë. E tash na duna mi shtin që që ta foto qipe në envelop. A mu më tha mu mi rëndit o bro fotot. Top secret. Ah, okej. Që qëton shqipet tani, duna me ja dhon ati. ati burrit. Qaj qka vjen me lyp pastaj. Edhe ja japëm. Edhe një mërë posta, mos du të dhe. Edhe një e posta më bro. Ah, këto që e po ta ma erët, okej, ta shpedi. Mirë. Qa po dan ti? Fotot po thot kur pi bëj une, shumë keq pi bëjnë kështu vet. A mund është ti me mi bën, po thot se i bën ma mirë. Po më rish mos tanin. Ah, sikur Dracula. Vesh pak. Ha. Oh. Bro, qysh. Po do këtë po thot, a jam mirë. Po mos më këse ashtu në ftyrë si si ma qërë. Se mirë po do kësh. Ka bro, i thot mi ka shtin, ej. Print. 3, 4, 5. Start. Edhe një. Oh. Ande shumë. Ta marrë mina që tonë që tu. Tu në envelope e kena që tonë top secretin, a? Okay. Kush e nali dritën, mërë? Oh, ma ka nalë dritën apet krejt. What the flip? Kush e ka nalë, mërë? Po kush o të lujt? Po e kum dit bese që ky pala që o të bon që ta senet. Po qa ki mërë bro me mund ti. E ki. Që mërë pos ka e, ca je banikinja, ajo thojshëm. Bro. Okej. Alojna atë që to moter shpejt. Dëgja mo djallë po thot. Më kanë thonë për me e qitë po thot një foto në profil aty në Facebook. Po ma një. Ua miq, pas të vjen marrë be pisi plak në Facebook. Që mërë me shtikla kuka? Qysh be zibidi pa i qitë beton, kështu ti, ej. Po ma be miqës. O, që më që këthej ka kryt? Ma be miqës të ka ije be me këta musteqe. Bile, ki pak respekt për musteqet be bro. Ko për majt, okej, po ta bëj foton. Po janë. Valla miq, kisha marrë, mu kon baba jem ti. Okej, veç pak. Kjo ke. Edhe një e post, a? Veç pak, what? Veç pak këtë envelopën e shtina qëton qëto, okej. E që tjetrën qonë kjo më bro? A është e njëjtë, a është e që ati top secretit, a është e. Se që kjo foto s'më kujtohet, ka e mora më bro une? U shumë mërë këto? Është pak. Shumë mërë ky? Valla shqipe që aja s'po më kujtohet, ha? Valla be miq. Vesh ti po dukësh që s'po më friksoj ke se këtë që ata që më kanë envelopa e funit. Envelopi i funit, ha? Vesh për ty, faleminderit. Okej, besoj se që kjo ko më na duhet që qëto. Top secret. E tash na duna shqipe me prit për me ardh ai top secret që ka thonë. Bro, që ky manikini që tu ko gja është të. Okej. Më do këtë erdha, ai plaki, ha, që, ha? Ajo. Unë jam po thot një gazetar, kam disa foto të lajmeve, më duhet me i bo develop, po thot, pa ja të regu kërkuj, po thot. Lutëm një më mu dhe mos e thirr policin. Çka pas ke bo, mër ti mos me thirr policin, unë veç pak ta lon që bëqet envelopin që to. Vetëm pak se dona me përsit envelope, pas se s'ka mo. Veç pak. S'ka me edhe envelope, pa mo s'kam, bro. Okej. Ta shojmë ti çka ki këtu mër, bro. Qanë mër këta? Që më sheli mër në dera. Bro, qanë të bombe që ke manikinja qështu? Kush e nale be dritën, o ti djallë? Pa, bre. Ah, manikinën e nonës. Okej. Okej, qëtu jena gati për me ja vendos ati, ta lanë qatë qëtu moter. Kjo është gati. Ta marrë me një envelope. Jo, kjo është ati m'ja dhonë. E shtina këtu, këta e marrëm e lajna këtu. Jo, këta e kom shtin. Jo, veç pak këta do na me lanë qështu. Okej. Bro, këtu po do si një plak me synza. Oh, po s'kam plaçkit. Shife. Po s'kam vjedh bonkën. A që aton ky po s'ka thonë mos me thirr policina? Ha. Okej. Mirë. Valla, ty po ta msheli derën që qështu mas mirë ti. S'panina rat me këtë qenin. O, India! Ha, ma në fund erdhi India shqipe. Ku je? Nuk kam po thotë unë naj foto me ngjyra, mund është me ma bo një foto me ngjyrë. Ah, tash me kuptoj shqipe kjo në atë kohën e vet kur u kon e re, s'ka pas atër kamera ngjyrë. E që ato, po ka qef tash me ja bo. Haha, India, okej. Ja tash ki foto me ngjyrë. Tash ki foto me ngjyrë. Ah. A je mirë? O, po pi tham mu dok se pash diçka. A mund është me mi dhon fotot e tona? Fotot e tona? Ti edhe pe dike çka më ka ndodhë mu edhe fotot e tona, a? Ha. Ik. Isja plak. Okej, me shko me mbyll këto, edhe me shko me afot gjumë. Dita e tret. Qka është be që ky të mdal ka mos që ky manikini be nonën? Heo kuku. Valla s'di që ka qaj manikini shqipe amo veç pak ta shën kamerë që të manikinin mos po ndryshon nëjsen. Jo, be njejt është. A, që ky? Që ky zotnia, mbyllë, mbyllë, hajde këtu, hajde se e kam, që ku është? Që, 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 që. U marrë mi marrë fotot, po thot e filmit që ti kom, po, që, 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 që ku i kije? Nuk është keq, po thot, që kje ka që vetëm një trial run. Kena me punu së bashku, po thot, alo ma shumë. Dhe sa takojnë ajrën tjetër, po thot, kohën tjetër. Ej! Pse mërë më ka myt? Do me thonë, diçka ky pës ka ardhë me i shfaq fotot edhe më ka myt mu kinë se mos me të regu në diçka ky, ku ka të fshi diçka, bro. E më ka myt mu kinë se mos me fol në sen une. Po na zvet se kum ditë se çka ka pas në qata fotot, veç e kum pas si një farë skinwalkeri, si një farë se asi njeri krijesë e frikshme në të ecë në mal. Po nejse, gjithsesi shqipe kjo loja alo s'ka dal komplet. Del edhe pak, po më të gënë komente që ju ka dok shqipe juve, në që se ju ka dok e mirë, këtë me komentu, like, comment, subscribe, ju du shumë. Bye bye.